me pasionin për teknologjinë dhe inovacionin. Me një profil multikulturor, vendosmëri dhe integritet, Anila Hyka Smorgrav arriti të jetë suksesshme në çdo shtet që do të punonte. Ajo ka ndërtuar një përvojë ndërkombëtare mbi 25 vite në fusha të ndryshme ekonomike dhe sociale. E ndjej veten si me fat për të vetmin fakt, sepse unë vajta shumë herët për të studiuar, atë ëndër që ne të gjithë e kishim dhe e kemi vazhdojnë ta kenë studentët shqiptar për të bërë studimet në një vënd, më thënë, me kushte më të mira dhe me një teknologji më të avancuar dhe vëndet skandinave njiheshin atë kohë dhe njihen edhe sot për të patur, për të qenë gjithmonë në kryet që çdo gjëje të zhvillimit teknologjik dhe inovativ. E diplomuar në një nga shkollat e biznesit më prestigjioze të Europës, Anila arriti të jetë pjesë e luginës më të famshme të teknologjisë dhe inovacionit në gjithë botën, të quajtur Silicon Valley. Për parimin në karrierë, do me thënë të shpejt, si pas planeve me cilat unë i kisha bërë në shto hapë. Gjë që më bëri në vitin 2000, të kem një mundësi punësimi, ekspat, në një kompani suedeze, por në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në Departamentin e Research and Development, ku isha drejtuese projekti dhe produkti, do më thënë që jemi produktit. Kjo ka qenë një hap i lehtë të lëvizje në një vënd tjetër dhe shumë larkë në Silicon Valley, por nga ana tjetër ishte vërtet një përvojë e jashtëzakonshme, qoftë për kulturën e punës, qoftë për eksperiencën profesionale, qoftë edhe për eksperiencën personale, sepse na bëri që të njihemi më miq shumë të mirë. Anila është aktiviste organizatave shqiptare në migracion, drejtuese e shoqatës franko-shqiptare Albania në Paris, ndërsa të gjithë suksesin e saj deri më tani ja dedikon bashkëshortit norvegjez. Kam patur shansin që në gjatë viteve të universitetit jam njohur me bashkëshortin, me cilët jetojmë që prej atyre viteve, i cili është norvegjez. Nëse themi që cilat kanë qenë vështirësit apo problemet që ne mund të kemi, që mund të kemi hasë në ato vite, dhe ne ishim tre student, ka qenë pjesa e adaptimit me kulturën, pra vim ardhja nga një kulturë balkanike, mesetare, në një kulturë skandinave, ka shumë ndryshime për të kuptuar disa gjërat, më thënë, në mënyrë komunikimi, në mënyrën se si duhet të afrohemi, por ka një gjë që në jetën time, më thënë, kam bërë miq të jashtëzakonshëm dhe për këtë ndjehem vërtet shumë mirë. Anila ka një eksperiencë pune në sektorin privat dhe publik në Shqipëri, Norvegji, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Francë dhe Zvicër. Por me kthimin e saj në Shqipëri, ajo është përballur me probleme duke mos u pranuar në fillesat e saj në asnjë vend pune. Për sa i përket vështirësive në pjesën profesionale, më të madhe nëse situash nëse jam dhirë ndonjëherë e diskriminuar, ka qenë më shumë në vendin tim, kur unë jam përpjekur në vitin 2000 mbasi u ktheva nga Amerika, të provoj një mundësi në Shqipëri dhe përgjigja që më dhanë dhe qoftë si në anën në kompani private siç kanë qenë këto të telekomit, qoftë edhe në shtetërore ka qenë overqualified, më thënë mbi kualifikuar për kushtet shqiptare. Gjithashtu është angazhuar prej shumë vitesh në aktivitete lidhur me komunitetin shqiptar në vendet ku ajo ka jetuar, me organizatat jo fitimprurëse që promovojnë arsimin, kulturën dhe integrimin e diasporës shqiptare dhe një fokus të rëndësishëm, ajo e ka vendosur tek të rinjt, duke i ndihmuar dhe dhënë këshilla. Ana tjetër që është e rëndësishme është që unë jam përpjekur dhe kam bajtur gjithmonë lidhjet me pjesën teknologjike, me pjesën IT-s dhe të rinjt që sot i kemi kudo në botë, janë kanë avancuar në profesionin e tyre, por nga ana tjetër ka nevojë edhe për një organizim, rrjetëzim, një këshill. Në shumë raste kemi studentë, mos tu në Francë, që më kontaktojnë që për një këshill apo për një mundësi, do më thënë, angazhimi si fellowship, në si stagjerë, apo edhe dëshirën për të angazhuar në aktivitetet të ndryshme, qoftë edhe si model në këto organizatën e Fundacionin e Orangjit, janë pjesë e grupit të promovimit të femrës në teknologji.
sepse edhe kjo është e rëndësishme për ti, për stimuluar që në mosha të vogla që të angazhohen në fushën e teknologjisë. Anila është vlerësuar nga qeveria shqiptare me titullin ambasadori kombit, po ashtu fituese e çmimit zonjat që bëjnë Shqipërinë për kontributin ndër vite në përmirësimin e shoqërisë shqiptare, si dhe ambasadore në Francë.